Shqetësi të gjeranshme jep shtohet fjala për kaci etnike. Ky është propozimi i Lëvizjes Besa që në letër njoftime të qendroi edhe për kaci etnike. Por partia e majta me dy deputet po për përpiqet që ta bllokojë të, të njëjtin pasi që ka dorëzuar rreth 1200 amandamente. Në kryetari i kuvendit, një herë dhe edhe deputeti i Besës Fadil Zendeli, thot se kjo nismë nuk është sa përsyje faqe dhe se synimin e tyre do ta çojnë deri në fund, pavarësisht nëse dikush përpiqet ta bllokojë. Duhet gjejmë mënyra për ta debllokuar këtë situatë, ne me siguri se një veprim destruktiv. I kësaj partia dhe këtyre dy dy deputetëve do gjenden mënyra ligjore, mënyra procedurale brenda më kuvendit që të të kalohet edhe ky propozim ligj ta shofë dritën edhe jetësimin e saj. Deputeti i Partisë Majta Boris Kormov hapur e pranon se amandamentet i kanë dorzuar për ta bllokuar ligjin. Da, to definitiv në obidu se blokira zakonot, në që to e filibasteri. Kërmov thot se dyshojnë se me vendosje në përkacis e etnike në kart identiteti, shkelet konventa kornizë europiane për pakicat kombëtare. Nëse zëri tyre kunder ligjit nuk dhe gjohet, para se do të drejtohen edhe në instanca ndërkomtare. Ako vlasta se drëzne ova dhe goturke nasila, nje planirame prvo do obžalime do nashite, a potu i do megjunarodni sudoj. Deputeti Zendeli nuk tregon formën se si do të atekalonin këtë situatë blokade të kriuar për propozimin e tyre. Nuk konfirmon asë nëse do të veprohet njëtë si në konë kur vëmërët dhe pëmëneja, përpishe i të blokoj ligjin për përderimin e gjuhëve me 30.000 amandamente, por që nuk ja rriti, sepse nuk u morën parasysh. Projekt ligji për dokumentet personale është në lezim të dytë. Ideja për grafën e përgatësis etnike është pjesë e marveshjes për koalicion me zbesës dhe lesë dhe mësë. Mbështetje dhe i më tani ka shprehur edhe partia shqiptare në pushtet BDI. Edhe opozita shqiptare dhe ajo Macedonase, Vëmëro dhe Pëmëneja dhe koalicioni Alianca Alternativa, paremisht janë shprehur pro.